aty, o pianist. Nuk ke për t'u ulur kurrë aty. Nuk ke për t'u ulur kurrë aty. Nuk ke për t'u ulur Nuk dëgjohet qartë zoti Berisha në këtë video, por ajo që duket në pamje të qarta është situata brenda ambienteve të Kuvendit përpara nisjes së seancës, e cila pritej të niste në orën 10. Hetimi i avokatit të popullit Endri Shabani, por po ashtu edhe zhvillimet e fundit politike, nisur pikërisht edhe nga hetimet e SPAK. Akshi, mirë, le ta ndjekim pak zonën. Se bëni pazare ju, edhe me palloshi tuaj, që marrin larg çdo lubim, edhe mbrojtë të lider, jo, ne i duam të gjithë para ligjit si thot ligji. Edhe sjellni Agasin këtu, që e fsheh proda juaj, sjellni edhe lubin edhe të vazhdojmë normalisht si një parlament normal.